Këthërë përsëri në këtë transmitim të dhe për dejtë në studio live, do flasim për aktualitetin politik, kam tëftuar Sidi Hasanaj nga partia demokratike nga këqillit komptarë për të ndarru të disa fakte të reja në fakt që ka zbuluar partia demokratike për disa deputet të komisionit të rithemelimit, por jo vetëm. Sidi falimderit, këne si si gjithmon që flasim për qështje Kne, si. edhe të nëzeta, apo jo. Dalemi pak të kërë aksion i drejtsis. Partia demokratike kam patur e zotin koduzi para teje e mbështet drejtsin, dalim pak të operacion më të fundit të spak Qëfar kene rritur të zbuloni? Qëfar bërë, është për që në përmendimin tim, që është ja më, më që kërcet më shumë është në aspektin imoral të ë, rafshit politik, se sa në aspektin ligjor, sepse ajo është në filimet e saj në aspektin ligjor, është një proces që do duhet të argjoj, të konsumoj kohën e ti dhe ë, në fund do shprej drejtësia. Por, për zotin Erzem Breçani, unë mendoj më shumë mund të gjykojmë politikishtë. Dhe në këtë kontekst unë them, një person i cili në media deklarojë si një njeri që do lufton të krimin dhe që ishte pjesë e programeve të partisë demokratike dikur dhe të rrithem e limitani të hartimit për rendin dhe sigurin i cili doli në pozita shumë të rënda, shumë komprometuse në aspektin moral. tjetër gjë pasa që do vërtetohet apo jo që ka pasur gjisht aji apo Gjushe jo. Gjyshe publike nuk bëjmë dhe është prezumimin pa fajsis kështë pa që të lasin politikisht. Po politikisht, djali me trafik droge, këj komunikonte me djalin për trafikun e drogës, e këshilonte, mos bëg të batëve bë primë. Kërkon 300.000 euro uh, fonde djalit për trafik droge. Për hecet e dhëna nga Zotirama, duhet të nga qeveria hecet e dhëna gjatë viti 2018-2019, mos ka boj. Dhe ndërko, pas i mbaron të të bisedat në Skype dhe në chat, në ato uh, telefonat të satelitor, ditën televizion dhe proklamon të uh, morali ndaj luftës, uh, ndaj krimit, kjo kërcet shumë, kjo të regon uh, majisjen dhe uh, rënjen në lumë total të gjithë sistemi ton politik, ekonomik edhe uh, institucioneve të degraduara sepse pa diskutim që Zoti Breçani është një emër që kërcet më shumë të tjere, se të tjerët, sepse ka një, po e quaj, një njëje publike më pak më të njohur se shumë oficere policie të tjerë, por aty ishën dhe shumë oficere policie që ishin aktualisht shefa krimesh, ose në kufi punonin, dhe ishin të implikuar në vrasje, por nuk kanë aktivitet politik, ndërsa në Zoti Breçani ka aktivitet politik. Aq më tepër, a fërësia e ti me Zotin Berisha, që unë gërë një pikë kur uh, u shpalë Zotin Berisha në ngrata nga Britanie e madhe, u folë dhe për lidhje me bandat ose krimi organizuar, të cilët cënojnë kanë tentuar dhe të cënojnë sigurin publike në Britani të madhe. Ta një të dosja e Zotit Erzem Breçani, a i akuzohet që në përmjet bashkëpunimi që ka bërë me oficerin Gërmizi, kanë të tuar të vrasin dy vlezër në bitanin e madhe. Që dhe ata dy një vlezit me eshi me trafik kokaine, që ishtë 2018-2019, dhe për arsyet të mbylljes që bë bënga pandemija të ashpëtuan. Një e madhe që lindë për atë prate dosja e non të Zotit Berisha. Mund të këtë qenë dhe kjo? është një pikpyrtje që lindë, nuk e di. Po. Pra, ideja është një nga një njerëzit, pra unë mund të gjyko vetën politikisht, do me thënë, se shumë, thë një po si babaka dështuar, a i djali ka që një rritur, nuk mund ta themi që ka dështu. Këto janë qështje familjarë nuk mështu. Janë qështje familjarë mështu. Betëm politikisht jemi brënda fushës të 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 politikisht të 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 që di gjithë shka dhe për mund gjithë shka për këtë do në këtë vënd, për 33 vjetë dhe në mbazdite a akuzon Nuredin Dumanin, një vrasës, dërkoj që delë që njëri u ti jafërt dhe njëri u përgjegjës i ti për sigurin, i ka dhenë në këmbim të 16.000 eurove, telefonin satelitor zhoti Dumani, nure din Dumanit. Me adhe telefonin satelitor, a i ka komunikuar për porosi për vrasje. Zoti Breçani me zotin Kërmiti kanë dhën akses në kufin në kukës për të kaluar në Kosovë. Pra, është një imoralitet dhe politikisht po flasë. Qëfar të rëkon kjo si pas steje për Komisionin Rithemelimet? Kjo, kjo nuk është vetëm, kjo për Komisionin Rithemelimit është komplementare me shumë skandalet të tjera që ka ndodhur. Për shumë, Pse komisioni i limit, po e rikëthemi një qështë që ka luar e vjetër në base, për The mount, për malin e kullën 64 kacje, nuk foli, nuk u shpre, në që kuptimi nuk foli, nuk u shpre për publikun. Partia e më zyrtare, tha, duhet bërë një pastrim parash dhe akuzoj në spak. Dhe ka quar dhe në spak, apo jo? Po me emër ad hoc, zoti li shtufi, kujtim shtufi. Zoti Beisha nuk i përmën të kur ata. Kjo është ajo politikist. Nuk i përmën kur për e pasuror. Pra, rrithemelimi është pjesë, nuk vetëm opozit nuk mund të quatë, është pjesë e ishë pushtetit, i cili ka një pjesë pushtetit ende, po jo, ish, jo se është opozit. Por dërko, faktet nuk kanë daluar këtu, apo jo? Keni por. ulumtuar edhe për disa ligjvënës të tjerë të cilët mësa duke të bëjmë bisnes, apo jo? Po, për këtë do flasë i më mirë kolegu im, shoku im, Besat Logu. Por disa faktet mund të i themi. Po, është një deputeti Partisë Demokratike, por që është pjesë të grupimit Zodit Bardi i cili në përmjet një kompanijet të ti, uh, gjatë muajt të torë, posa që ishtë në datën 13 të torë, ka marrë një tender e 130 milion lekës për uh, rehabilitimin e shtarit të lumit të sumë në Berat, dhe gjatë të, muajt të torë të këti viti, për po flasim, pra para pak javësh, dhe gjatë gjithë thaj periude që na i në parlament ka bërë hedhur të muse, ka bërë zhurëm, ka bërë potere, do gjithë dhe vëndjë zotit basha, po, a i ka marrë në total 380 milion lek uh, tendera nga kërëminisi nga uh, Agencia Prokurimë Publike të firmozura. Kompanija, kompanija ti, ti. Kompanija e ti. Kompanija ti. E kemi sigur si dikta? Ne kemi me dokumenta, uh, ne po formojmë si pari demokratike uh, seksionin e antikorruptionit dhe departamentin e antikorruptionit, anti po për arsye tike unë nuk do dhe që ti mbivendose që a kolegut tim, shokut tim, tim Besar Logu, se tëse e ka një srajk të ullumtim dhe është ullumtimit ti. Unë po them që Për po mi ndosha detaje do, do të kemi ndoshta Besardi, Besardi është pjesë për tona gjithmonë, por ndoj detaj, deputeti, nuk e emër, apo... është do... një deputeti qarku të Elbasanit, dhe është kretari i balizë demokratike, dikur në lajgjën tua i këtu, të report të voja pranë. E keni fjallën, por mund të themi emër, besardi, besardi do të kemi Po nuk mund të themi do të emin, se ka diqka, pëse nuk mund të them do të emin, për një arsye. Se, se do këtu shumë për... njërë si ndoshtë asë janë të vërteta materialet. Këtë, uh, kam, këtë kam shqetsim vetëm. Shko, dokumentat janë me data, se nuk përti mi vendosim të ditë logu, kjo është problemi. Dokumentit janë me data dhe të printuara nga uh, Agencija e Prokurime Publike. Uh, problemi është që kompania shqitur nga uh, deputetit të bashkëshortja për në përmjet disa mekanizmave ligjor për një shifër që sharake e 10.000 lek të reja. Një kompani që fiton pa fund tendera dhe nga bashkëshortja në një person X, për një uh, shifër po ashtë që sharake pra 10.000 lek të reja. Një kompani, prandaj ndaj duhet vërtetuar më mirë këto, do më thënë, Qëfar të rëgjëmë të si pas të e si de, di? De jur, ju ju, ju os... këtë në këtë departament antikorupcion në Partinë demokratike që mesa shikoj më materiale për të gjithë ata që janë problematik për po i quaj, nuk për po i futem në epitetet të tjera. Qëfar të rëgjëmë kjo si pas të gjithë dalin më gjes, për e them me afjallë sa më të varfra, pa populizëm. Të gjithë dalin më gjes në këtë vënd, unë po kuptoj që të gjithë dalin më gjes dhe këtu është këthyër në dy fasha njerëzish. Shumica që unë do t'i shoja të përullur, të, të frustruar, të goditur nga varfëria, nga arbitrarit treti, nga represioni i pushteteve, jo vetën politik, i të gjitha pushteteve, ekonomik, institucional, i, politik në kuptimin jo vetëm i ps pësës, po edhe ishë për shtetit vjetër, 32 viteve politik, dhe shofi dhe një grup i cili në parlament bën të atër si kur janë për dë pësë, po në fakt, o si kur janë opozit, pozit, në fakt, Ata janë në një uh, korelacion me dhe një raport shumë të drejt me njëri tjetrin. Ata pasurohen zdo dit nga njëri tjetri. Ata uh, shpërndajnë pushtet me njëri tjetrin. Ata japin ofiqe njëri tjetrit. Uh, U bëdhe një lumëtimë gazetaresk para 2 avështë në një televizion tjetër komtar, ku fliteri për pozicionet në administratë, në postet kyç, në bankën qëndrore, në agjensinë e prokurimë publike, në agjensinë e fondeve të bujësisë, ishin të njëtët familjarë të deputetve të rritha me limit dhe të pari socialiste. Do me thënë, Këshqipri ose në... në antën në agjensin e aeronautikës, ishin të njëtët njërës, familjarët njëtëve njërës, të cilët paradit e zjenë në kuvent dhe në mbas dite i shpërndajnë pushtetet dhe shpërndajnë bugjetin dhe shpërndajnë pozicionet më lakmuse me njëri të edhim, jo prej një, 2, 3, 4 viteve, po prej 33 viteve. Dhe unë për të gjithë të nuk fajsoj ata, tashmë, unë kam ajdu në një pikë, unë si personalisë i si, unë fajsoj partin time, partin demokratike. Si ti, ti e një politikan një ri, por me kurajo. Tani, besoj që duhet i themin disa emra, se dhe të po më shkruajnë, në këto momentë po shkruajnë disa reagime, që njëzit po pjosin, po kush është, po kush është, po duhet i themin disa emra për transparentës me për publikum, përsa ko, thamë ka shumë. Besoj do kemi mirë kuptimin edhe nga kolekte tjere pa. të tutë, pasi është, jemi transparent me publikun, ti e kurajozi ke thënë shumë me emra, që farke patur mishë ti themin disa emra dhe ditë nësot. Jo, a, po më pysim për deputetin. Pa tjetër, të t'i themi sëpse... Atër, do flasë në limitet e etikës, do me dhe, në kuptimin të. Kompania, për i së vërtës do e sem kompania është kriuar, po, kompania është kriuar nga deputeti Lefter Gështenja. Por, në 2000, në zgjerët e 2021, Zoti Gështenja për paset bëj deputet, si pas ligjit u tregua i regullt me ligjin dhe e shiti kompaninë. Por, ne si departament, do me nderi këtu është dojgjë në regullë, ne si departament dhe si parti demokratike, më sakse si departament, e, e, e iniciuar dhe, po e them dhe njërë se kërkoj dhe ndjesë publike, Zotit Logu, e iniciuar dhe e, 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 me shumë profesionalizëm nga Besi, nga Besardi, e, ka një diçka që ka një diskrepancë. Një kompani që ka fituar më për para miliona euro tender, a 100 milion lek të turnover, nuk mund të shesi aksionet e saj për një milion lek të, të, vjetra, të vjetra. Dhe pas taj bashkë shortes. Dhe ajo bashkë shortes e pas taj për 10.000 lek të reja e ashet një individi tjetër, x, për 100.000 lek të vjetra. Ndërko, kjo kompania vetëm në muajnë të torë ka fituar e, 180 një 180 milion euro. Pra i dushon një fshet, zoti gështë një pas gjithë? Pavarësisht varsisht, sepse de, de juro aji e ka dhëmë. Po këto janë në endet në aspektin e ulumtimeve dhe dyshimeve, Pra, ende nuk është përfunduar kjo si akuz. Unë më shumë më nëzitë të gjuve dhe po e them, po tjetër, ende nuk është një akuz e mi shfilt. Uh, a ishtë të edhe të ambyllat me të gjithë pa. të është që, ore, se kush është zoti Berisha, se kush është Rithemelimi, se kush është zoti Rama, sepse duhet të përmëndur dhe kjo që uh, zoti Rama ka bërë një akuz shumë të fort në përmjet uh, një zëdhënësit të, të ti politikë, bledi qusit, ndaj altin dumanit, ndaj kërtajt spakut ku u mundua që ta delegitimonte Zotin Altin Dumanin nga pozicioni dhe nga uh, pushteti dhe nga institucionalizmi i uh, titularit i spakut. Po tha, a i përbëndërmerë po veprime tashmë individuale që nuk kanë lidhje me institucionin e spakut dhe nuk kanë lidhje me uh, linjen e drejtsis. Ndërko, në kjo i kështë ndodhën Komisionin e Integrimit, shko, a ta në drejtën e tyre. Du, janë drejtën e tyre të ndajnë pushtet, janë në drejtën e tyre të i bjenë drejtsis, si Berisha, si Rama, problemi është dhe i kanë dhe votusit e tyre, i kanë dhe përfajsusit e tyre, nuk kanë nevoj të dali Zoti Breçani në prova për t'a adidur shqiptarët se uh, të rrithë e me karta morale është po se zero ose më pak se Siti, zero. Cili, duhet të ndalën pak Problemis e dhe Problemi së alternativa. Po, duhet të ndalën pak e dhe të e, e tendrave, si pas teje. Gjithë të tendrave që fitohen nga kompani që janë fshien brapa, do se dyshohet, që fjerë dy nësa si, deputet të Komisionit të Rithemelimi, që se kanë qënë pronarë, më pas e kanë shqitur të afrume, më pas e kanë shqitur individuet të tjerë. Qëfar të regonë? Qëfar të regonë kjo për Komisionit Rithemelimi si pas të e? Unë e thashtë dhe në më përpara. Ata janë, fjallë a opozit do me thënë antitez. Fjallë a opozit do me thënë opozit është uh a i raporti bërgjit për shqiptarët, ku thoshe 20% e shqiptarëve uh, janë në varfëri dhe me jetoj me 5 dolar në, në javë. Ata janë opozit. Mund jetë opozit. Uh, një grup ku merë një tender 180 milion lek për abilitim, merë një tender tjetër 230 milion lek për qarqafët uh, e spitaleve, uh, merë një kull 64 kache, uh, kemarët heci në 2018-2019, Edhe ku ka qenë zoti bashka kërëtare, e, e, e bashka qenë ajo. Ke marrë hecin e, në zone të Valbonës nga pushtetje Diramës. Pra, kjo nuk është opozit. Kjo është ish pushteti që ka kaluar në reshtë të dytë, po i ka koma kanalet e, e kalimit paras dhe të pushteti dhe të influencave me, me qeverin. Aty që mungon, mungon interlokutori i shtresave të marginalizuara, i shtresave të varfëra, me politikën. Për mendimin tim, unë edhe përse jam pjesë e partijës demokratike dhe jam një nga mështetësit, më po them, me modesti më stojikë të zotit basha, kam shumë kritika për hirtës e vërtetës. Pa të jetër. Më thënë, kjo, kjo nuk është një problem. Do, jo, e mirë është të kesh kritika, se në fundit është po. përmisimi nga kritikat vjenë kritika është për të Absolutisht, pa Nuk është për gjithë tjetë. Si ti me gjithë atë shikoj që ju thoni që ka shumë probleme e komision në i rëthemi limit, por në opinion publik arin që të vlerësojt ndoshta më lartë se ju. Shumë më lartë. Qëfar do të bëni për ta, për ta kaluar ndoshta është këtë penges opozitare dhe më pas dhe majoransë? Jo vetëm që po, jume, unë prandaj am kritikë, unë dojë them pjatë si qëtë. Njësë, kemi një lajmë dhe minutave të fundit, ku kritikat e forta që Zoti Berisha ka sulmuar dhe ka patur ndaj Gjushtare Serena Gjoka që mërët me qështjen e ti ka bërë që të kemi një shtim të numri të truprojave të saj ndaj zonjës Irena Gjoka. Duaj një komend nga na jote për këto sulme që zotë bërësha i bëndrecisit. Si. Tani, unë do të them, do të flasë i si, do të flasë i sincerë. nuk flasë zotë në kostumën i politikani, do të flasë me gjithë do të drujnë. Që zotë i Berisha, po i godet, po uh, i godet, po i godet në kuptimin politikës, e sërse për i bëndoj një sulëm për i vërtetës. Po i thot që unë ti ke një konflikt interesi me mua, se unë të kam shkarkuar dikur ku kam qenë president. Unë mendoj që Zoti Berisha është në të drejtën e ti si ka funksionuar a 33 vite. Unë e kam thënë dhe në kaluar. Kush është gardiani i uh, institucioneve, gardiani i shtesarët marginalizuar, a është opozita? Tuk duhet e zëri partijës demokratike. Ka dy muaj, Zoti Berisha, që e muaj, ka dy vjetë, Zoti Berisha, që e sulmonë drejtsin dhe spakun. Ka dy jaftë, tre jaftë, që në basë arestimit dëndrit, Maltezi, që ka intensifikuar masivisht duhet të ketë një gardë politik, politikë, që i delë del në Zotë, që i delë për Zotë institucioneve, shtresave të marginalizuara, që thotë që po, unë jam e spaku, po spaku duhet, jet, duhet të mbështesi, duhet të dali publikisht, duhet të bi beteja politike, duhet të bi beteja në parlament. Pra ndaj këtu janë kritika që kam për Zotin Basha dhe për partit demokratike. Pra, për mua edhe kjo, edhe uh, sulmi që i bëri Zotin Quqi, që ishte po thuaj se i njëtë, edhe i godi Zotin Dumani, i tha ti e thjesht kë individu, me po fletë thjesht kë një individ e zhëshin ja. nga institucioni, Të tëra këto janë të drejtën e tyre në moralin e një moralitetit. Kanë frikë si pas të e sidi, ka frikë Zoti Berisha? Apo jo? E ka thjesht një Ko, betej politike zoti dhe... Zotin Berisha e kam shumë... Nuk, shon... se, nuk se i ka dalë keqë që ofse ndalimit e vendimi i fundi që ka të në gjyshtarja Oldashi që e liroja e marë brumaftezën. Shko, uh, Zotin Berisha jo vetëm ka po faktorizohet edhe ndërkomtarisht. Dhe thënë, për i të së vërtetës, unë ja kam thënë dhe në takim personal do t'i të që në ne i lëshojmë rrugë të lirë, Zotë Gjibejisha për bëhet faktor dhe stabiliteti në parlament. Ne du të jemi kontrapedalje të. Që fësa i bëhet faktor dhe stabiliteti në parlament, sa do të shpalli në ngratë të Amerikanët, në basë edhe mendim, edhe mendimën e pushtetit e ramës, a i është bërë faktor dhe ndërfund fundit stabiliteti shkryefjala, gjithmonë është uh, pjesa më substanciale për një uh, trup ndërkomtare, që ofta Amerika, që ofta Bashkimi Europian dhe ata normalisht që do fillojnë do e kryojnë një urë komunikimi edhe me rithë e limin. A ty duhet të ndërymë ne partia demokratike, pra duhet jetë ajo garanti duhet të thotë që nuk është, nuk është një uh, mos funksionim një parlamentit mes pozitës dhe opozitës. Po është një show, të abitë të qarë qëtëtave, të abitë të qarë nërkomtarve, është një show mes pushtetit, që është i goditur nga spaku dhe për të fshehur goditën që ka nga spaku, nëzirë një fityr edhe më të shëmtuar, që mund jetë ajo e pushtetit ka luar, që është larguar në 2013 me 1 milion vota, dhe ka këto kusure me, me drejsin që po dalin dita ditës, dhe ndërkone do vazhdoj normalisht, pra rasi konkret për uh, bugjetin. Këni dëgjua në një deputet të Paris Demokratike dhe, të diskutoj për bugjetin? Të demokratike të zyrtare. Vetëm zonjë në rrëla pampuri. Jo, ka fëllur e zotja Galiu, ka disa për... Ndrodhja ka patur edhe amendamente që kanë qënë zhvytare. Ka qënë 7 amendamente zhvytare, është e vërtet, po ka qenë një minutash shumë të shkurtër, prej 13 minutash, në një takim të mbyllur me disa gazetarë. Po nuk është kjo përna një... Jo, për ndërsa, dojnë... ishe problemi që të jemi, t jemi po, në regullë dhe në fund, ishte problemi salë së kuvendit, sepse më sarro një, një fakt. Pati e kanë shumë të vëshirë deputet e partizë më kratikë zhurtare, të shkojnë për komisione, mosarohë episodin Zotisula me Zotin Qolako. Pra nuk është e letë Të pak të qëfar shikojmë ne nga kamerat, po besoj edhe nga jo që u pa nga kjoj episod për deputetet e partijës demokratike të përbalen me një loj agresioni edhe ata mm, vetë. Në aspektin... Oke, okay. u me ndoj të të ne duhet të jemi pak më, ne si partijo juve, ne si, duhet të jemi pak më të azhornuar me kohën. Dhe mm, duhet të jemi pak më modern në mënyrën të bërë politikë. Në momentin që ka një skend, a të shëmtuar në parlament dhe po uzurpojt të, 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 të kamera dhe po Fikri, uzurpojt atri, është pushteti katërst. Që është pushtet është media. Ti këtë duhet kështë apsirën mediatike. Media është partner joti, interlokutor joti me qyëtarët, po është edhe një gjykatës si joti, Pati. që të, të, të goshtdojnë për para përgjesis të uh, opinionit publik. Partia Demokratike duhet të apërdori instrumentin e medias, duhet të dilte dhe të bënd një tavolin me gazetarë ekonomie, me gazetarë të përgjithshëm, me ekspertë ekonomie për uh, bugjetin, si që bëjtë të berisha sot. Unë pash uh, takimin që bëjë sot Zoti Berisha me ekspert e ekonomie, që për i të vërtet, ata vërtet shumicën e tyre ishin ekspert të vjetër. Qa duhet të them të vjetër? Jo në moshë, që s'ka rënë si mosha. Mosha madje të bënë me ekspert. Po të vjetë në kuptimi që kanë qenë në qeverisë, janë provuar dhe edhim qa produkti kanë. Ata ka Zoti Berisha, s'ka rënë si. Po e bëri të tijen, e, e bëri tentativën e është në drejtën e ti legjitime. A i levizit e tija do t'i këtë, unë mentoj këtë, Për isë vërtet të regojmë realistë. Për ta mbëllu, që li e lefën, Zoti Berisha, dhej në 2025, në dhej në zjetë ashme, se gjithë kontekst ishë për të kaluar në rotacion në 2025. Dhej në të ashme, një kuarë unë vota është uh, solide, prej letë pavarësisht asaj metaforës e të thonë 600-500.000, po pa, një kuarë unë vota është prej 200.000 vota, ata do t'i kënë gjithë mona, do jenë faktor politik. Problemi është interlokutori, antiteza e sistemit dhe antitetat sistemi... Mirë, kjo është, sistemi... është fiks për të ambyllur, se s'kemi më kasi. Duhet si, tjetë partijet demokratike. Sili, ju falenderit që në studio live dhe sajrë të kështë denoncimet të tila, je iftuar për sëjnë studentime. Falenderit. Po, ne po kryojmë departamentin e eh, antikorupcionit. Shqyë që ju mi prese. Po, po. Mirë. Falender shumë, dhe ko me këtë intervjus kemi ardu në fund të studi live dhe për sot, ju falenderoj që ishqit me ne në këtë transmitim të dhej për drejt, du të akomi nesër në orën 5, 10 dhe në orën 20, në tërru transmitim të dhej për drejta e do kemi shumë tema shumë tëftuarët me të cilë do diskutojmë ditën e nesër. Falenderja të herën atë në mirë.